Një nga gatimet tradicionale, cila asnjëherë nuk mungon në tryezat e fundvitit, është pikërisht baklavaja. Ne sot kemi ardhur në shtëpinë Adelina Andreas, një anvis korçare e apasionuar pas gatimit. Do të na tregoj pikërisht se si bëhet e se si gatuhet baklavaja. Adelina, baklavan e kanë korçarët, po më duket se kanë të gjithë shqiptarët. Në çdo shtëpi bëhet baklavaja. Në radhë të parë gëzuar dhe faleminderit. Gatimi baklavës është gatim tradicional, jo vetëm për Korçën, po për gjithë Shqipërinë. Ky gatim ka mbetur që nga nëna tona. Unë e kam trashëguar nga nëna ime. Sot do bëjmë një baklava turke dhe unë tash do shpjegoj si bëhet baklavaja. Baklavanë turke, baklavanë turke, marrim pjesën e miellit, e sitim do 1 kg miell, e bëjmë me 6 vezë, 4 bëjmë me gjithë të bardha me të verdhat dhe 2 bëjmë vetëm të verdhat. Pjesën tjetër kemi një gotë vaj, kemi një gotë qumësh, një gotë kos, i kemi nga 200 ml dhe një lugë uthull dhe pa kripë që i ojtëm të gjitha ambëlsirat. Fillojmë zemë brumin, deri sa e mbledhim komplet brumin dhe e lemi një orë që brumi të vijë. Më vonë fillojmë bëjmë pjesën e kulaçkave dhe fillojmë e apim në tepsi. Pjesën e mezit e bëjmë me pjesën e arave, bëjmë pjesën e prerjes dhe pasaj në fund fare bëjmë shërbetosjen. Gatimi ishte pasioni Adelinës që në fëmijëri, ndërsa vajzat e reja gatuan gjithmonë më pak baklavan, thot ajo. Unë që e vogël kam patur pasion gatimin. Dhe gjithmonë kam marrë nga nëna ime të gjitha gatimet. Edhe babai tim ka qenë një kuzhinier shumë i mirë për familjen. Kurse mamaja time ishte një anvise shkëlqyer për pjesën e brumit. Shumica e moshës, si mosha tonë për shembull, e bëjnë baklavan, kurse të rejat nuk e kanë shumë qejf të hapin baklava dhe bëjnë marrin të gatshme. Të gjitha gatimet i bëjnë në shtëpi. Dhe dalin më të mira dhe duhet një gatim me dashuri. Dhe është një proverb që dashuria vjen nëpërmjet stomakut. Teksa brumi kërkoi një orë të përgatitej, Adelina e ndihmuar nga fëmia e saj, siç është edhe në traditën korçare, për një moment në ndihmë i vjen edhe gazetari i Euronews Albania. Baklavaja turke kërkon më pak punë kohë për t'u bërë. E kemi lënë brumin të vijë një orë dhe bëjmë pjesën e ndarjes së brumit. E ndajmë në 4 pjesë. Pastaj fillojmë bëjmë ato kulaçkat e vogla. Që më pas i hapim edhe sipet. I hapim sipet, i vendosim në tepsi, me pjesën e gjysmës të petëve dhe pastaj vendosim pjesën e arave. Vendosim edhe pjesën tjetër dhe fillojmë edin e gjalpit në fund fare. Petët duhen tharë apo jo? Jo, petët nuk, për baklavan turke nuk duhen tharë. Kurse kur bëjmë më përpara që kemi bërë baklavat, i thanim petët. Tashi, kjo është baklava turke, që i kemi bërë dhe më përpara. Po gjithmonë kjo baklava ka qenë tradicionale dhe hapja e petëve ka qenë tradicionale. Baklavaja që bëhet në shtëpi është më e lirë dhe më e shishme në krahasim atë që mund të blihet në pasticeri. Kjo baklava turke, po t'i zesh me përberë. Sa do na kushtojë ne sot kjo? Me të gjitha kjo vete deri në 25.000 lekë. Të vjetra. Të vjetra flasim. Po ta blem në dyqan? Mund të jetë 28-30.000 lekë. Është më shumë ajo dyqanit. Është më shumë ajo dyqanit, po unë këtë pjesë. Kjo është më e shishme. Kjo është më e shishme dhe ne ti e di shumë mirë që tradicionale nuk vdes kurrë dhe prandaj ne e bëjmë tradicionale. Unë personalisht gjithmonë e kam bërë kështu. Në tryezën e vitit të ri janë disa gatime tradicionale që korçarët përgatisin. Për pos tyre, ritualet simbolike vazhdojnë të kryhen. Unë në tavolinë në Korçare në atë pare kam e salatat të ndryshme. Filluar nga salata ruse, nga salata shef, salata qezar, këto perimet e pjekura, kemi pjesën e turshive që kemi tradicionalen tonë, pasaj fillojmë pjesën e mishrave. Mund të bëjmë në një pullë të mbyllur, mund të bëjmë një rosto shumë mirë, mund të bëjmë mish qengji, mund të bëjmë mish qengji të pjekur në furë, pjesën e patateve, dhe e fundit fare pasaj është pjesa e baklavas. Ne kemi traditë në Korçë që gjithmonë marrim 12 kokra rush, jam në orën 12 dhe çdo kokër ka, domethënë çdo muaj. Çdo muaj, po, dhe kemi kështu si rit dhe në pjesën e shegës. Një shegë kur hymë brenda pas orës 12 e çajmë më në dera dhe është simboli i lumturisë dhe i mirësisë. Vazhdojmë i bëjmë këto? I bëjmë. Unë pretendoj të i bëj këto tradita. Teksa gatimi merr formën përfundimtare, bëhet prerja dhe më pas duhet futur në furrë për 4 orë me 150 gradë. Pas 4 orësh durim, kjo është baklavaja e përfunduar. Kemi dhe procesin e fundit, pjesën e hedhjes së shurupit. Shurupin e kemi përgatitur për ta hedhur. Për këtë tepsi duhet 1 kg gjysmë sheqer dhe 100 ml 1 litër ujë.
dhe pak kanel dhe pak limon, për të dhe një aromë shumë të mirë. Dhe gjithmonë baklavaja duhet jetë eftot dhe shurupi duhet jetë nxehtë ose kundërta. Dhe pasaj mbulojmë dhe me një tepsi që dhe filloj të shoja të avullin që të zbute sa më mirë dhe e konsumojmë. Se më kom zirë goja lënë, kur e hamë pasaj një të? Do sa do presim? Sa do presim, po ata që s'presin mund ta në përshembull për 2-3 orë, kurse ne gjithmonë e bëjmë datën 31 duke gëdhin një. Gjithmonë e presim pas orës 12. Unë uroj gjithë shqiptarët që viti 2023 jetë një vit i mbarë, një vit me festa të gëzuara në harmoni dhe me paqen.